Komisioneria e Bashkimit Evropian për çështjet e brendshme Cecilia Malmström zhvillon sot një vizitë dytore në Kosovë, e cila do të fokusohet në nisjen e dialogut me Kosovën për liberalizimin e vizave. Por siç raportojnë mediat në Prishtinë, Malmström nuk do të sjellë me vete udhërrëfyesin, dokumentin që do t'u tregonte kosovarve detyrat që duhet të kryejnë për të përfituar nga lëvizja e lirë. Zyrtar të Bashkimit Evropian kanë njoftuar se komisioneria nuk mund të sjellë në Kosovë udhërrëfyesin pasi fillimisht duhet të nisë një proces që do të përcaktonte detyrat që do të përmbajë udhërrëfyesi. Në vendet e rajonit një proces i tillë është cilësuar si dialog për lehtësimin e liberalizimit dhe ka zgjatur rreth 6 muaj. Malmström do të takohet edhe me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi dhe me anëtar të kabinetit qeveritar, por edhe me shefin e Ulexit Javier de Marnac. Gazeta Zëri shkruante se Kosova po rrezikon të vanohet me procesin e liberalizimit të vizave, pasi dokumenti kryesor i këtij procesi udhërrëfyesi ende nuk është finalizuar në Bruksel. Megjithatë, procesi i dialogut mund të nisë edhe pa atë dokument, deklaroi për gazetën një zyrtare e Komisionit Evropian nga Brukseli.